Tashmë dhe pak javë na ndajnë nga dita kur institucioni më I lartë I drejtësisë sportive do të marrë në shqyrtim ngjarjen e 14 tetorit të vitit të kaluar në stadiumin Partizan të Beogradit për ndeshjen Serbi-Shqipëri e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian France 2016. Gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozanë të Zvicrës do të vendosë më 16 prill përfundimisht mbi fatin e kësaj ndeshje, e cila do të përcaktojë jo pak në rrugtimin e kombëtare son drejt kampionatit të ardhshëm evropian. Më 8 janar, Gjykata e Arbitrazhit Sportiv njoftoi zyrtarisht mbi ankimimin e bërë nga Shqipëria dhe Serbia, lidhur me vendimet e dhëna nga Komisioni I Disiplinës dhe ai I apelit pranë UEFA-s, duke kërkuar ndryshim të vendimeve të dhëna nga ky institucion I futbollit evropian. Apeli thuajse la në fuqi vendimet e Komisionit të Disiplinës, duke favorizuar hapur Serbinë me dhënien e ndeshjes në tavolinë 3-0 kundër Shqipërisë, si dhe duke ndëshkuar Federatën Shqiptare të Futbollit dhe atë serbe me gjobën prej 100.000 eurosh. Ndërkohë Serbisë vendosi të zbresë 3 pikë për dhunën e ushtruar nga tifozët e saj në stadium. Gjithsesi, më 16 prill do të mësohet përfundimisht nëse do të vendoset apo jo drejtësia në vend.